Miq, sot do t'ju tregojmë një histori që edhe një herë na tregon për besnikrinë e kafshëve. Por këtë radhë për besnikrinë e kafshëve të egra, jo atyre që zakonisht jemi mësuar t'i dëgjojmë. Kur disa burra kriminel sulmuan një vajzë të re, thellë në një pyll të izoluar, ata menduan se do të mund të shpëtonin nga krimi i tyre i tmerrshëm. Megjithatë, ajo që ata nuk mund të prisnin ishte se kush do t'i dilte në shpëtim vajzës që e sulmuan. Por përpara se të fillojmë, subscribe kanalin dhe klikoni zilen për më tepër video si kjo. Kjo histori ndodhi në qytetin e bukur të Cadenza në Itali. Antonella është një vajzë bukuroshe e cila pak kohë më parë kishte mbushur 20 vjeç. Ajo është e fortë dhe e pavarur dhe jeton me gjyshen e saj të moshuar. Mirërisht ajo kishte humbur prindërit e saj në një aksident automobilistik në një moshë shumë të re, kështu që gjyshja e saj ishte mjaft e mirë që ta merrte me vete dhe ta rriste sa më mirë. Për fat, gjyshja e saj kishte rritur më parë tre vajza, kështu që ishte mësuar të rriste vajza. Ndërsa fëmijët e tjerë mund të jenë prekur nga trauma e humbjes së prindërve të tyre, Antonella u përshtat mjaft mirë. Ajo ishte gjithmonë një fëmijë që jeti sjellshëm dhe ndërgjegjshëm dhe që porritej vazhdimisht për të bërë një vajzë e re miqësore dhe e bukur me zemër të mirë. Zona ku jetonte Antonella ishte goxha e qetë, por të gjithë njerëzit atje ishin miqësorë dhe ishte një komunitet vërtet i lidhur ngushtë. Qyteti ishte i rrethuar nga pyje duke i dhënë të gjithë vendit një pamje të bukur. Megjithatë, sado i bukur që ishte pylli, banorët e Cadenzës u përpoqën të mbanin larg pasi aty jetonin kafshë të egra dhe të rrezikshme. Kishte histori të njerëzve që shkonin në pyll dhe nuk ktheheshin më, dhe të gjithë fëmijët e qytetit përfshirë Antonellën u udhëzuan të mos hynin kurrë në vendin e egër. Thjesht nuk kishte siguri, por diçka e tërhoqi Antonellën në pyll. Asaj pëlqente të ulej dhe të shikonte jetën e egër atje. Madje xhaxha i saj kishte ndërtuar një shtëpi druri në skaj të qytetit, nga e cila kishte një pamje fantastike me pamjen nga qyteti. Gjyshja e saj paralajmëronte vazhdimisht për rreziqet e pyllit dhe ai ishte gjithmonë i shqetësuar se një ditë mbesa e saj do të shkonte shumë larg dhe do të humbte. Por Antonella ishte arsyeshme dhe dinte më mirë se sa të mos i binte gjyshes së saj. Një ditë kur kthehej nga shkolla, Antonella vendosi të ecte nëpër një shteg që përshkoi skajin e qytetit ku takohej me pyllin. Kishte një shtegi që edhe i përdorur rrallë, por Antonella e shijonte qetësinë dhe i pëlqente të shikonte ketra që kalonin dhe luanin në përpem. Megjithatë, krejt papritur një ulurim e fortë erdhi nga ajo shumë larg në pyll. Ajo instinktivisht e dinte se ishte ajo një ujku dhe vrapoi sa më shpejt që të mundej drejt shtëpisë së saj. Por diçka e ndaloi atë, një lloj kurioziteti që shumica nga njerëzit e kanë. Ulurima nuk dukej aq e frikshme dhe Antonella filloi të shqetësohej se një kafsh mund të ishte në dhimbje ose rrezik. Ndoshta nëse ajo do të shikonte jo shumë lart në pyll, ajo do të ishte në gjendje të zbulonte misterin dhe ndoshta ta ndihmonte kafshën. Ajo filloi të bënte hapa paraprakisht në mal dhe pas vetëm pak çastesh ajo pa një pamje të një kafshe të shtrirë në tokë. Ndërsa Antonella u afrua, ajo kuptoi se ishte një ujk dhe ajo u friksua. Ajo e dinte se ujqirit ishin të rrezikshëm dhe të egër, dhe ata mund të kishin kafshuar lehtësisht. Ajo pa diçka që nuk e la të kthehej dhe të vazhdonte në shtëpi. Rreth një ulkonje kishte dy të këlish të vegjël që dukeshin se kishin qenë në një përleshje. Ajo kishte një plak në trup qartë nga lufta me një kafsh tjetër më të madhe. Ajo kishte mbrojtur fëmijët e saj dhe dukej sikur nëna u ikonj, po vdiste ngadalë. Nana pushoi se marri frym derisa këlyshët mbetën vetëm dhe të friksuar. Antonella u afrua ngadalë dhe për lehtësimin e saj, këlyshët nuk dukeshin të friksuar. Ndoshta ata e dinin që ajo nuk do të bënte asnjë dëm. Duke kapur çantën e saj, ajo nxori një sasi të vogël ushqimi dhe e hodhi që të hanin këlyshët. Ata shkuan me padurim pas ushqimit duke ngrënë të lumtur atë që i huaji i sjellshëm kishte siguruar. Ndërsa të vegjëlit hanin, Antonella shkoi dhe vuri dorën mbi kokën e ulkonjës së ngordhur dhe bëri një betim të heshtur për të mbrojtur këlishët e saj, duke u premtuar se do t'i sillte ushqim sa më shpesh që të mundej. Por Antonella nuk mund t'i merrte këlishët me vete në shtëpi. Jo vetëm që do të ishin larg habitatit të tyre natyror, por gjyshja e Antonellës do të dinte që ajo nuk i kishte bindur urdhrave të saj. Megjithatë, ajo ishte shqetësuar se pa ndihmën e nënës së tyre, këlishët me siguri do të vdisnin. Pra Antonella doli me një plan. Ajo i dërgoi në shtëpinë e drurit të xhaxhait dhe i mbante atje. Aty do të ishin të sigurt atje dhe ajo mund të kujdesej lehtësisht për ta. Antonella madje u dha atyre emra, Romulus dhe Remus. Kështu ajo i mori këlyshët në shtëpinë e drurit dhe luajti me ta gjithë mbrëmjen. Ata ishin të lumtur dhe energjik dhe dukej se e donin shoqërinë e saj. Më pas ajo shkonte në shtëpi dhe u sillte ushqim.
Antonella e bënte këtë çdo ditë duke e parë këlyshet të bëhen ngadalë më të fortë dhe më të pavarur. Kjo vazhdoi për muaj të tërë dhe Antonella i konsideroi kafshët e bukura si miqtë të saj. Pavarësisht nga ajo që ishte shtyrë të besonte gjithmonë, uqirit ishin miqësorë dhe të këndshëm. Ata e shijuan shoqërinë e Antonellës, madje filluan të sillen më shumë si qen se sa si uqër. Bishti i tyre tundi kur e shihnin që po vinte dhe ata kërcenin dhe rrotulloheshin në dysheme pasi ajo i ushqente me ushqimet e tyre të preferuara. Ishte vërtet një miqësi e natyrshme. Një ditë kur ajo po ecte te shtëpia e drurit, Antonella befas kuptoi se disa burra po e ndiqnin. Shpesh gangster dhe mafios silleshin në male për të bërë marrëveshjet e tyre të dyshimta. Ndërsa ajo filloi të ecte më shpejt, burrat filluan të vrapojnë derisa Antonella po largohej me shpejtësi prej tyre. Është e qartë se këta njerëz kishin qëllime të këqija. Megjithatë, pak para se ajo të arrinte në shtëpinë e saj të drurit, burrat e kapën Antonella. Ato e kërcenuan me thikë dhe e tërhoqin zvarë në pyll, ku mund të zbatonin planin e tyre të mbrapsht dhe t'inzarë. Burrat e quan atë thellë në mal ku e hodhën në tokë. E reja ishte në gjunjë për para tyre, e friksuar për vdekje. Antonella nuk mund të mos mendonte se më e keqja do të ndodhte dhe lotët i mbushën sytë, teksa mendonte se çfarë të bëhej me të dhe nëse do ta shihte përsëri gjyshen në shtëpinë e saj. Por përpara se burrat të mund të bënin diçka, një ulurim e largët u dëgjua në pyll. Kjo i ndaloi burrat edhe ata pa njëri tjetrin në panik. Antonella papritmas ndjeu një rritje të besimit dhe një shkëndijë të vogël shpresë. Ajo i dinte ato ulurime. Ajo e dinte se çfarë do të thoshte ajo zhurmë. Burrat pritën disa çaste duke menduar nëse zhurma do të përsëritej, por nuk kishte zë. Ata u kthyen vëmendjen te vajza në tokë dhe filluan t'i afroheshin për të vazhduar atë që filluan. Por krejt papritur erdhi një shushurim e fortë dhe shpejt drejt tyre vërsulën ti uqër, Romulus dhe Remus. Ata u pozicionuan mes Antonellës dhe sulmuesve të saj dhe nxorën dhëmbët duke u rrëmbyer dhe duke rrëshqitur putrat e tyre drejt burrave. Dy uqërit e kishin parë Antonellën duke u rrëmbyer nga shtëpia e drurit. Ata kishin dalë nga shtëpia e tyre dhe kishin gjurmuar vajzën e tyre dhe rrëmbyesit e saj në pyll, duke u hedhur në veprim për të mbrojtur ata që kishte kujdesur për të, që kur kishin qenë të vegjël. Antonella nuk kishte ndjerë kurrë më sigurt se sa atë ditë në praninë e tyre. Nga ana tjetër, sulmuesit ishin tukshëm të tmerruar. Ata ikën në drejtime të ndryshme me uqërit duke ndjekur nga pas. Burrat jo vetëm që nuk do ta mendonin kur të përpiqeshin të kryenin një akt kaq të tmerrshëm përsëri në jetën e tyre, por gjithashtu nuk do t'i afroshin më kur pyllit nga frika se mos sulmoheshin edhe një herë nga këta uqër të egër. Uqërit më pas u kthyen te Antonella, e cila ishte e tronditur dhe e mërzitur, por ajo që ishte më rëndësishme ishte e shëndosh e mirë dhe e sigurt. Ata ulën në preher derisa ju qetësua dhe mori veten për t'u larguar në shtëpi. Gjatë gjithë kohës di uqëri që ndruan pranë saj, duke e ruajtur, duke e mbrojtur dhe duke u kujdesur për të, ashtu siç kishte bërë Antonella për ta kur ishin në rrezik. E pra miq, kjo është historia që sollëm për ju sot. Ndani me ne mendimet tuaja dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin ton. Ju faleminderit. Me shpresë se ju pëlqeu kjo video. Ju ftojmë të bëni subscribe, klikoni zilin, sepse do të publikojmë shumë histori tjera interesante.